طالب العلم خذ من نظمي الدرر واسمع لنصحي وانقل عني الخبر ما دمت تطلب هذا العلم مجتهدا فاخشع ولا تك كالغاوين مفتخرا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Vëllezërit e nderuar, jemi tek libri Umdatul Ahkam, baza dispozitave të Makdesiut. Kemi arritur tek kapitulli i agjërimit. Sonte jemi tek dersi i dytë rreth agjërimit. Kemi arritur tek hadithi 177 nga Enes ibn Malik radiallahu anhu transmetohet se Zeid ibn Thabit radiallahu anhu ka thënë: hëngrëm, thot, kemi ngrën syfyr, thot, me pejgamberin alayhi salatu wassalam, dhe pastaj ai u ngrit për të falur namazin e sabahut. Shiko, ka hungur buk, ka hungur ushqim, syfyr, dhe si e ka kry për njerë ka nis namazin. Dhe thot, tha Enesi, i thash Zeidit, sa ishte intervali kohë ndërmjet ezanit dhe syfyrit? Sa ishte koha? Do më thonë, sa? A ishte shumë apo pak? Tha, sa leximi 50 ajeteve. To me një aspekt, ke hongër në shtëpi buk, edhe deri sa ke shku në xhami veç o thirë ezani. Aq ka qenë, do më thonë, pak, po themi për neve, se për pejgamberin sasam ka qenë afër se në gjithë e ka pas shtëpinë. Pejgamberi sasam e ka pas në gjithë shtëpinë me xhamin apo ti. Kuptimi i përgjithshëm është, Enes ibn Maliku transmeton se Zeid ibn Thabit se ky i fundit hëngri syfir me pejgamberin alayhi salatu wassalam dhe thot prej sunetit, thot vllazni, prej sunetit, shikosh ka thot alimi. Thot është që me hongër sa ma afër namazit sabahut. E jo me hongër 2 sahat përpara. E jo me hongër para se me fjet, me hongër me fjet pastaj. Se kjo është në kundërshtim sunetit, s'po them që s'bën, nuk po them që s'pranohet agjërimi. Por se kjo na dallon neve prej ehlul kitabit. Na dallon prej ummeteve të tjera. Nëse na me lejen e Allahut subhanahu wa taala i praktikojmë sunetet, atëherë normalisht na kemi me pas bereqet. Dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam çka ka thonë, ka me qenë ummeti jon, ummeti im në hajr, derisa thot çka e shtyn thot syfyrin, çfarë çat derën? A është dikush ajo? E u kry. Alayhi salam. Ka me qenë ummeti ynë, ummeti jem, në hajr derisa çfarë? E shtyn thot syfyrin, apo dhe kë e shpejton iftarin. Jo me prit sikur shiat apo ummet të tjera, derisa thot dalin yjet në qiell, ka dalë se hala s'ka një vakti. Jo, në momentin që ti e sheh që po fillon me perëndu dielli dhe horizonti pe sheh që nga lindja po vjen errësira, atëherë dije që ka një vakti i akşamit, dhe mos prit. Pastaj thot, për këtë pasi hëngri syfyr, u ngrit ta falte namazin e sabahut, e kështu Enesi e pyeti Zeidin, sa keq ky dallim kohor? Tha, sa 50 ajete. Sa mund më kon 50 ajete Allah? 3-4 minuta, 5 minuta. 5 minuta mund më kon, derisa ti e kryn, apo e merr abdest, apo ku e diune, edhe u thirr ezani. Ka një vakti. Më thonë, nuk është shtrëngu kjo mesele. Bile hadithe tjera thuhet, pejgamberi sasam ka thonë, nëse e nini ezanin duke thirr dhe keni ushqim në dorë, çore, e nini ezanin, po thotë. E nini ezanin që i bie ka hi vakti. Apo se ezani nuk thirret përveç se kur i vakti. Thot, hane ato që e keni në dorë. Më thonë, mos i shtrëngoni senet. Sepse shtrëngimi është për ekstremizmit. Apo, nuk po thom me shku gjysore një orë me vazhdu me shty. Po çat periudhën e ngushtë që është, shtyne deri në fund vaktit. Pastaj thot, sa ishte intervali kohor, thot, mes ndërmjet ikametit dhe syfyrit, sepse një hadith tjetër e komenton këtë ezan si ikamet e komenton, që i bie ka hyrë vakti namazit të sabahut. I tha Zeidi sa leximi 50 ajeteve. Çka përfitojmë nga ky hadith? Përfitojmë mirësinë e vonimit, me vonu sa më shumë. Pastaj thot, koha i msakut starton me hyrjen e sabahut, siç thot Allahu subhanahu wa taala, hani dhe pini derisa të çartësohet peri i bardh nga peri i zi në agim. Mirë vllazni, ç'ky msaku te na që është. Ç'ky msaku edhe thirrja e ezanit. Ç'ka hapësirë kohore mes imsakut dhe thirrjes së ezanit, çtu a lejohet me hongër buk? Po këta thënë jo. Na themi po këta thënë jo. Nëse themi jo, atë pse s'po falim namazin?
A për këpëtani ko logjika? Nëse ti thu, a lejohet pas imsakut, deri në ezan, me hongër bukë, thot jo. Pse jo? Sepse kam baru, thot koha, e bukur. Atëre pe falim namazin. Pse për shtyni? Më thonë, që kjo shpikja që ti që kjo imsak, që jo 20 minuta, para se me hi vakti, apo 30 minuta, varsisht, apo, prej vendeve, kjo është bidat. Se në kone pika mesas, s'ka pas një gjëtë tilë. Në regull, thuj imsak, mirë po qëtë imsaku në qitë në kotë sabahut. Thuj qëtë vakti imsaku është, edhe ka hi vakti sabahut. Edhe për njerë, fillon me falë namazit. Kaq. Së të kundërten ke bo bidat, edhe kundërten e ke kundërshtu sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pastaj çka thot, hani dhe pini. Qëre, hani dhe pini deri sa të qartësohet, ta shihni mirë në horizont bardhësin. Kjo po të hekë dyshimet. Çka ka bo? Sahabiu Adi ibn Hatim, kur ka zbit kjo ajeti, e ka marrë një pej dë bardha të zia, ku e dione, edhe ka shti në rjestëk. Ku ka ti, logjika ti, ijtihadi ti, qa gjatë natës u qu pekëshyr, au boj bardha, au boj zi, au boj bardha, au boj zi. Sa Allah po të per i bardh, per i zi. U kryj denë, sa pas po bote, s'po të ndryshon në gjyra. Edhe i thot Resulit a.s. Ja Resulullah ç'është është, thot nuk është ajo, thot per i bardh është agimi, per i zi është errësira. Më thon kush e komentues? Komentues është Muhamedi a.s. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Dhe ne zbritëm dhikrin dhe çka? Që t'u sqarosh atyre. Kush është sqaruesi Muhamedi a.s. E ti kuranist që i thu vetit kuranist. Nëse merr kët ajet, ç'është ki me komentu? Sikur mos ta kishte komentu Muhamedi alayhis salam çështot, ti e kishe komentu sigur ai sahabiu. Edhe s'ka kush me të tregu ty. Ti që ke dalë në Shqipni, që ati e din vllaznia, që thot veç Kur'an, ka qenë krishter, u bo kishe musliman tash, edhe veç me Kur'an, thot, une me Kur'an, thot. E qysh mu falë me pat namazin shtrinjit, këtë për tu kaj. Ku ka vetë që ashtu i thot Allah? Qështu devimi. Parameno, subhanallah, mas 15 shekujve, unë ty du të me mbuka 2-3 orë, me mas sharu mu t'i Kur'anin, e ti mu s'pëm lejon, çka ka sharu Muhamedi a.s. gjatë Kur'an me marë. Qështu pi vjerë ke puna, po? Ose ka në Turqi, për shembull, 20-30 vëllime ka bo një person, vetëm mu argumentu që zbën me pasu hadithin. Subhanallah, par devimi i qartë. E ty unë e tash me marë, 20 libra, mi lexu 20 vëllime të librave, ty me të ngua, po? E mos me ngu Muhamedin a.s. Që me nduri? Po kanë me dalë, si grupe, sekte kanë me dalë, dalin, bëjnë njerë, i mledhen disa njerës devijum, që është i mledhen disa që janë asane dhe knej i devijojnë, grupi shpëtuar vazhdon me lena Allah subhanahu wa taala duke e pasu të vërtetën. Hadithi 178. Aisha dhe Ummu Seleme radiallahu anha transmeton, ndodhte që profetin a.s. ta zinte koha sabahut në gjendje gjunut lëku, merte me pas gusël dhe agjerante. Që është në sabah? Apo që është në sabah normalisht, edhe ose ku e dione pak para namazit sabahut, edhe nuk ki ku, edhe je gjunup. Ose e fal namazin e sabahut flan, dhe ki polucioni, thënë në gjuhën latine, në thonë ki dalje të spermës nga organi. Qa me vogi person? A me vazhdo agjërimin? E vazhdo. Lahët, edhe vazhdo agjërimin. I ka ndodhë Resulit a.s. kjo gjë. Profeti a.s. thot e krynte marrëdhënie seksuale natën me gratë e veta. Kishte raste që zinte sabah në gjendje gjunupllëku, pa marrë gusëll. Megjithatë ai s.a.s. e plotësonte agjërimin dhe nuk e konsideronte ditë borxh, pra që ta agjëronte pas Ramazanit. Ky gjykim vlen për muajin e Ramazanit dhe të muajit të tjerë, gjë që e përkroh shumica e dietarëve, ata që kundërshtojnë janë të pakët. Çka përfitojmë nga ky hadith? Saktësinë e agjërimit të personit që gdhin gjunup, që qohët gjunup, është saksia atij që vetëm lahet dhe vazhdon agjërimin dhe nuk ka, domethënë që nuk ka nevojë me e kompenzu. Gjykimin e marrëdhënieve seksuale mund të japim edhe lagjes natën në mënyrë të rastësishme, apo ondrat këshia ku e dione, tash ami thujt këshia të mira diçka tjetër, pa rëndësishme ondra. Po atëherë nëse lagët, nëse fliqet, atëherë vazhdon vetëm e lanë
lahët krejt, merr gusël edhe vazhdon agjërimin. S'ka ndryshim ndërmjet agjërimit të detyrueshëm dhe atij vullnetar, nuk ka dallim me thonë te agjërimi farz bën e te agjërimi vullnetar nuk bën. Nisen po është çara agjërimi vullnetar edhe farz, te puna niyetit. Te agjërimi farz vllazni mos harroni. Duhet para se mja nis agjërimit me bën niyetin. Për shembull, nesër është ditë agjërimi, dita Ramazanit është. Ti sonte duhet me pas niyetin që unë kam uqur se kam agjëru nesër. Nuk bën nesër po qona, unë s'ka diçka me hëngra me thonë, valla pa agjërej sot. S'ti e ki obligim agjërimin në Ramazanit. Ndërsa tek agjërimi nafile, edhe nëse sot nuk e ki pas nijet me agjëru, qosh mëngjes, edhe pyet gruan, grua, ko diçka me hëngër, vallaj kur gjë s'ka, s'kum pas, jom kona nik, ko e di, s'ka bukur gjë, atër thët pa agjërej. Për shembull mas namazit sabat rrin çut ku e di unë, zakonisht unë çështja bëj mas namazit sabat rrin çut, mas e para drekës flaj, edhe vjen koha për shembull dreka. Mas drekës i ki edhe 4 orë, s'ki hëngër buk. A ka diçka buk jo s'ka, valla po agjërej çto 4 orë, edhe që në rregull është. Nafile është fjala, nafile, që s'ke hëngër prej mëngjesit. Prej kohës kur ka hy vakti i sabat. Mirë po farzi duhet me bon jetë një ditë përpara, apo që në syfyr, ose mund është me bon jetë që mos me bo çdo natë, mos me bo çdo syfyr, une pe bëj jetë me zemër deri në fund Ramazanit që ka me agjëru. E jo më qu para sabat, për syfyr, me hongër buk ka dole ta bëj jetë ta pi një gotuj. E bona edhe nalët aty para qeshmës, bismillah e bona jetë me agjëru. E pse e që o vllai jam ti? Pse e që? Pse e që? Ti e që për agjërimi e që? Për syfyri e që, subhanallah. Nuk e që për diçka tjetër. Se njeti është në zemër. Pastaj thot lejimi të kryerit marrëdhënie seksuale natën e Ramazanit. Qysh edhe para hyrjes së sabat, qoftë edhe para hyrjes së sabat, sepse Allahu në Kur'an ka thënë suratul Bekara, nata e agjërimit u është lejuar kryerja e marrëdhënieve me gratë tuaja. Domethënë, jo si disa që mendojnë largomo një muj ditë. Ku mund të largu një muj ditë, o vëllai, ti ai në Terezi. Për çka mu largu një muj ditë? Mas iftarit, den syfyr është edhe ushqimi, edhe pija, edhe marrëdhënia intime, edhe krejt i ki. Jo po du me bëj ibadet, ani dhe edhe bën ibadet, edhe bën kënej sadakafit me lehtë Allahut. Merita e grave të pejgamberit alayhisalatu wassalam dhe mirësia që i dhan ato ummetit, thot nga profeti, me të vërtet ato na kanë transmetuar nga profeti dije të bollshme e të dobishme, sidomos në dispozitat fetare. Hadithi 179 tha Ebu Hurajra transmeton radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu ka thënë: kush ha dhe pi me harres, kur është agjërueshëm, le ta plotësoj agjërimin, sepse me të vërtet Allah ka ushqyer e dhën të pi. Subhanallah, çashtu bash. I ka dhonë me pi Allah subhanahu wa taala dhe me hongër. Nëse ke hongër në harres, bili disa prej dietarëve diçka kanë thonë, nëse e sheh që e ka prish, se ka prish ai, realisht. Tek Allah nuk e ka prish. Nëse është tu hongër dhe tu pi ka haru, thot lele ta kryj. Disa kanë thonë, po them, disa probleme. Pse? Se pjesa fundit e hadithit thot, pe ushqen Allah ato. E unë pe lidhi me mjekësin, ndoshta në çato momente organizmi ka nevojë për ushqim. Apo ka nevojë për pije. Dhe Allah subhanahu wa taala pe bën me harru, pja jep ushqimin për mos me dëmtu trupin e tij. A ka mundësi me konë dhe kështu? Ka mundësi dhe kështu me konë. Mu mi dhon konotacion edhe mjekësur, domethënë në këtë aspekt. Pastaj thot, kuptimi i përgjithshëm, feja jon ka baza të lehta dhe obligim e sipas fuqisë dhe mosmarrje në përgjithësi, domethënë, për ato që s'ke mundësi ti kryesh apo nuk je i lirë ti zgjedhësh vetë. Elhamdulillah, tash koha e agjërimit veç po shkon ka dimni, apo edhe agjëruesit kanë mushtuar, elhamdulillah. Vallai kanë mushtuar shumë, sepse është afër. Dallon 4, po ajo është sezonal, mirë po kur të mësohet me agjëru disa vjet, derisa të shkon në verë, ai forcohet pastaj me lehtë Allahut. E në çet forcim që është në kohë të Ramazanit, në kohën e agjërimit, që shejtanët çka prangosen, shfrytëzoj rastin mi thirr njerëzit në iftar, shfrytëzoj rastin mi thirr njerëzit në namaz, me lehtë Allahut subhanahu wa taala, ma lehtë ta pranon kur është në Ramazan. Ma lehtë është. Allahu ta ka mësuar ty me agjëru vëllai. Pse nuk ju bën dave tjerëve?
Shumicat e na në prizën agjërojnë. Po kur jenë të namazi, pak nalen. Ata shfrytëzoj Ramazanin për mi afru tek namazi, se namazi është shtylla e fesë vëllaja. Qysh është agjërimi, është edhe namazi. Pastaj thot, çka përfitojmë nga ky hadith? Thot saktësia e agjërimit të personit realisht këni i dulem. Çka përfitojmë nga ky hadith ose tek mendimet e dietarëve realisht? Shumica e dietarëve thonë se ngrërja dhe pirja e personit në harres nuk e prish agjërimin. Pika në të cilën nuk bashkohen dietarët është te kryerja e marrëdhënieve me harres. A prishet, a nuk prishet tash? Po nëse harrojnë të dytë? Nëse harrojnë të dytë? Mos vabe. Çush po thon? Allahu Teala alem, disa prej dietarëve kanë thonë njëri bile pa i rënë mend nuk e lën. Kjo është problem të dytë me harru. Po e zoom hipotetikisht. Nëse hipotetikisht harrojnë të dytë, atëherë normalisht janë të arsyetuar sipas një pjese të ulemave. Se harres është. Allahu në harres nuk të merr në përgjithësi. A dhe çka bëjnë jashtë vëllazëri kumni, ç'tash sa isha, më tregueshin. Tha, ku e di unë, e ka kapa ajo valavama e po sikleti, edhe gruas tash me prish në qytetin e vet ku jeton. Tash do ta sqarojmë se çka është dënimi, apo kupton kefareti, gjallë ditë me agjëru, 60 varë fërmi ushqyje, gjitha këto gjëra. Edhe çka me bë, gru, hajde hypi kerrit, po shkojmë në qytet tjetër. Në qytet tjetër po dalim, udhëtarit e ka të leju me prish. Po t'ja do me bë hile me Allahun, a? Cilo qëllimi jetë? Qëllimi është marrëdhënia. Qëllimi është me prish agjërimin. Ha, kini punë caktume, edhe të caktuar termini për shembull, me shkume një qytet tjetër, jo për shkak të marrëdhënies apo prishjes agjërimit, atëherë ndërkohë mund me shfrytëzoj prish dhe për marrëdhënie, nuk ka problem. Ama qëllimi vetëm hile po do me Allahun azza xal, ose vallahi shumë jo me shtu për ujë. Po shkoj në qytet tjetër për prishi. Hile mos vën me Allahun azza xal, ti din hilet Allahu azza xal. No, kështu janë njerëzit, subhanallahu. Çka thot Imam Ahmeti thot, dhe pasuesit e tij thonë se marrëdhëniet seksuale e prishin agjërimin, e din apo e bën në harres vepruesi. Kështu thot kë. Prishet thot. Imam Ahmeti. Ky po thot edhe harres pa harres prishet. Prishet ky po thot. Jo, ky po thot prishet Imam Ahmeti. Në çfarë do rrethana? Harres pa harres prishet. S'pa arsyton harresën. Mendimi i tij. Pastaj thot, nëse kryen ditë Ramazanit duhet të paguhet kefare dëm shpërblim. Ebu Hanife, Shafiu, Davudi, Ibn Temje thonë se të kryerjet e marrëdhënieve në harres nuk e prish agjërimin, duke u argumentuar me Sijvian, që këta i kanë argumentet më të forta. Tash, na logjikisht kështu rrethana të caktuara, s'mujmë me besu që të dytë mujnë me harru. Po themi hipotetikisht. Nëse harron, veç pak Ibrahim, veç pak se po inqizot. Dhe më thonë, në rrethonat të caktuara, kanë harru, atër hinë dispozitat e harresës. Edhe kryet çështja. Në një çfarë? Transmetimi i Hakimit, hadithi e Abu Hurerës, kush e prish agjërimin Ramazan me harres, nuk e ka borxh ta lajë atë ditë, por as ta paguhet dëm shpërblimin, nuk krye punë. Në harres po. Harresa edhe han e pri, edhe han edhe pin në harres, edhe bën marrëdhënie në harres. Çe hadithi? Çfarë thot Ibn Haxheri? Thot ky hadith është i sakt dhe korniza e tij është e përgjithshme. E dyta, pika 2. Thot forma e përgjithshme e ajetit surës Bekare 286. Thot Zoti ynë në suratul Bekare, amana rasulu që është ajeti i fundit, çfarë thot Allahu? Thot Zoti ynë mos na dëno nëse harrojmë ose gabojmë. Dhe hadithi thot janë falur umetit tim gabimet e kryera pa dashje, në harres apo kur e detyrojmë. Me detyrim me pas, nuk ka gjuna. Kështu hadithet janë shumë të forta, argumentet e fuqishme. Tash wakia kështu, a ka s'ka është diçka tjetër aja. Dhe e treta thot, ata thot që kundërshtojnë saktësinë e agjërimit,
pohojnë nga ana tjetër se personi nuk merr gjuna, mos marrja gjuna është përmbledhës e s'kemi pse të bëjmë dallime. Dhe çka përfitojmë nga ky hadith? Thot saksinë e agjërimit person që ha, pi dhe bën marrëdhënie intime, pastaj personi është edhe një temë, një çështje tjetër është. Një çështje tjetër është që nëse burri don me prish agjërimin me gruan e vet dhe gruaja nuk ka mundësi mos me ndalu, atë nuk merr gjuna gruaja. Se burri është në çdo aspekt është më i fuqishëm, apo edhe është normale dhe nuk ka përgjegjësi tek Allahu subhanahu wa taala. Pastaj e kemi hadithin e gjatë 180. Ebu Hurajra radhiyallahu anhu thot, ndërkohë që ne ishim tulur te pejgamberi alayhis salam, thot i erdhi një burr e i tha: "O i dërguami i Allah, tha u shkatrova." Çka u shkatrova, më çka u bë? Tha kreva, tha çfarë të shkatroj? Çfarë ke tha? Pejgamberi sa sam thot. Tho kreva marrëdhënie intime me gruan time duke qenë agjërueshëm. Atëherë pejgamberi sa sam i tha: "A ki mundësi me liru një rob?" Thot jo ja Rasulullah, s'kam rob. E dyta, i tha profeti alayhi salam: "A ki mundësi me agjëru 2 muaj rresht?" Kur ta mendon njëri 60 ditë me agjëru rresht kështu, 30 ditë me zor i agjëron, e lemo 60 pa ndërprej, edhe plus ditën që e ki prish. Të nalet, për njëherë epshi të nalet. 60 ditë, 2 muaj, a ki mundësi tha me agjëru rresht? Thot jo ja Rasulullah. Pastaj i tha pejgamberi alayhi salam: "A ki mundësi mi ushqy 60 dvarfër?" 60 dvarfër. I tha jo ja Rasulullah. Heshti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, unal. Kret me kategorizime. Edhe ndërkohë tha që ne ishim në atë gjendje, profetit ja sollën një shport me hurma. Ja sollën. Edhe çfarë tha? Shporta ishte e thurur me deg palmash. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku ke çaj pyet si tha? Që më pyeti? Hajde. Tha, unë ja ku jam. I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, merri këto edhe ndoj sadak. O ja Rasulullah, kujt më ndaj me sadak? Dvorfme. Po tha, pi nartit atje edhe dej poshtë ty, pi lindjes më perëndim, s'ka njeri më të varfër sa unë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam buzqeshi, sa ju që duken dhëmbollat, tha merre ato edhe ushqe familjen. Disa prej dietarëve tha, edhe kënaqë epshin, edhe muri sadak për shpi, kjo fe Allah subhanahu wa taala. Kjo është fe Allah subhanahu wa taala. Tha çka qeshi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam derisa ju duken dhëmbët, e pastaj tha ushqe me to familjen tënde. Edhe boni marrëdhënie, epshin, smujti me duru, edhe në fund çka i mur ato hurmat edhe ja çoj grua çe hurmat që kemi bë. A vi vjetë qështu? Si bjerë qështu të. Qka, kuptimi përgjithshëm është, tha ky person ishte me epsh të madh. Dhe epshi i madh është smundje, vllazni. Epshi i madh është smundje. Epshi do të më thonë as i madh, as i ult, me pas një lloj mesatarie. Po është një meselë tjetër, mos e ngarko veten apo mos e provokoj epshin gjatë agjërimit. Mos e provoko vëlla. Karni ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ulur me disa sahabi, edhe erdhi një person i ri, një djalë i ri kështu. E tha ja Rasulullah, tha al më lejo, tha me pudh gruan gjatë agjërimit, tha jo. Erdhi plaki, tha më lejo me pudh gruan, tha po. Tash ata sahabi çau po për kjo. Një herë po, një herë jo, një herë po, çau po që bun. Sepse i riu nuk mund me majt veten. Plaki më shumë e mon veten. E ku është Resuli alayhis salam që e mban epshin? Andaj sa më larg të rinjit kur janë të martuar nga gratë e veta. Pastaj that, u çudit pejgamberi sa me gjendjen e tij se si erdhi i friksuar, e u kthye i qetë, madje edhe me ushqim për familjen e tij. E më pas pejgamberi sa e lejoi të jepte familjes së vet. Mendimet e dietarëve janë që dietarët thonë se kefara është e detyrueshme. Kefara do të thonë që kjo dëm shpërblimi, shpagimi, gjitha çka dush të uj, thot për person që kryen marrëdhënie intime me qëllim pra i ndërgjegjshëm koshient e jo me harres. Ndërsa për person që kryen me harres kanë mendime të ndryshme. Më saktë është që nuk i obligohet kefara. Nëse haron nuk i obligohet kefareti, domethënë çto që është lirimi i robërit apo 60 ditë me agjëro apo 60 të varfër ose me marr
që të si nuk për nuk hinte arrica si puna e ushqimit. Ushqimi edhe pija. Po. Dhe si të mush me gjetë në njeri që të dytë kanë harru, mundësisht në kallëza. Se su në gjojq. Imam Maliku dhe Ahmeti në një nga transmitimet e tyre thot, kefara është si pas gjedhjes. Pra është i lirë personi, apo? Djetarë kanë mendime të ndryshme përsa e përket rënjes së obligimit të kefarës në rast se s'kemi mundësi ta paguajmë, në përgjithësi, s'ki mundësi, duhet me kry, dhe më thonë kefarën sipas kësaj pjesës së ulemave. Çka përfitojmë nga ky hadith? Thot të kryerjet e marrëdhënies në ditë Ramazani është nga veprimet shkatruese. Pse shkatruese? Se vet ai personi tha u shkatrova. Dhe është një rregull që thot, nëse Muhamedi alayhi salatu wassalam e sheh një person që bie në kundërshtim me fenë Allah subhanahu wa taala, ajo fjalë reagon për njerë. A reagoi Resuli alayhi salatu wassalam? A i tha që nuk je shkatru? Jo. E pohoj me njerë, se çka të shkatroj? Kur i tha marrëdhënia intime, për njerë i tha, ki mundësi me liru një rob, domethënë çështja është e rrezikshme, nuk është hajgore. Po i marrim na dy gjëra. E marrim që nani tjetër praposhtim shirshëm Allahu subhanahu wa taala, po nuk ka lidon që ti më shku vallahi dalën te hurmat e ti në fund. Sepse ki një rob me lëshur, nëse s'ki mundësi 6 ditë ki me agjeru, e kështu me radhë. Personi që kryen marrëdhënie duhet të pagojë kefarën e renditur, lirimin e një robit, gjithë ato kategoritë që i tham, pastaj thot obligimi i kefarës nuk bie nëse personi është në gjendje të vështirë ekonomike, sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e pa që personi ishte fukara dhe nuk i tha që është shlyer obligimi yt. Këtë e mbështetet hadithi. Sikur ta kishte leju që nuk ka mundësi, si ja kishte dhënë hurmat. Pa marr parasysh, i ka të vetat apo dikujt, prap i tha që ti duhet mi shpërndo. Dhe ku mi shpërndo në fund, sadakoja më e mirë është për familjen, çojë në familje. Do thonë nuk ka përgjegjësia e kefarës deri në takimin e radhës me agjërim, jo edhe hijamia çenka. Edhe hijama më bëni halal. Thot hijami apo kupat a e prishin agjërimin, këtu ka hilaf në mesin e ulemave, një pjesë thot e prish, një pjesë thot nuk e prish. Ka pas raste ku Resuli alayhi salatu wassalam duke qenë agjërushëm e ka bë hijamën. Më e mira e smirës është, mi hilafit mos me bë. Mos me bë. Edhe autori i librit thot që prishet agjërimi. Autori i librit e ka mendimin që prishet, thot dietarët kanë mendime të ndryshme, hadithet e transmetuara nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam janë të shumta, të sqaruara, i prishet agjërimi kupavënsit dhe personit që kërkohet i vjen kupat. Të dytë nëse janë të agjërushëm, të dytëve ju prishet. Dhe thot vënien e kupave agjëruesit e urrejnë shumë sa e kanë urrejtur shumë sahab, shumica dietarëve të fikut thonë se ato e prishin agjërimin. Ata që shohin se kupat nuk e prishin, thonë që profeti sallallahu ka vënë kupa kur ka qenë agjërueshëm dhe me ihram. Imam Ahmeti dhe të tjerë thonë se shtesa dhe ai profeti ka qenë agjërueshëm është e pasakt. Pjesa tjetër thotë është e sakt. Dhe disa thonë që ky argument i parë është derogu, është anulu, ka ardhur kjo pjesa që e ka anuluar pjesë, se ka në shkencën e fesë kemi domethënë shkencën e abrogimit, derogimit, që më herët ka qenë lejuar, pastaj është ndaluar, më herët ka qenë ndaluar, pastaj është lejuar kështu me radhë. Mi këtij hilafi themi më së miri diçka, mos e bëj hijamën duke qenë agjërueshëm deri në takimin e radhës me agjërimin në udhtim. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu ju shpërblet.